فهم بسم الله. Lonë mjeshtë të rekompos, edhe prej që atëherë që të më kurë që këmë dalë, kësoj punë. Jo më punësu edhe për punë e kërë jo më dalë, edhe për tretës kërë jo më dalë, jo më orën punë apet. Ndugoj, e këmë deshtë këtë punë. Filëm me zërë në kanë shtipu, ta në dikur e këmë deshtë. Si thmi në kanë morë, mësë më në lonë pazanote këtë në erëfeshën, pazanote zëvanë me këmë. Kjo pun, e cila fillimisht ju imponua, tashmë është bërë pjesë e pandashme jetës së tij. Vështirë u konë atëherë, kena posë ma vështirë se qëtash. Po tash po lakmojnë shumë me posë, ma zorë po ju vjenë. Nga me pak i nëngi, edhe që jo më ka mojtë, pra mas lufte, s'ko mujtë me najtë, 4 mujtë kom najtë pa i dugoj, asë qarëshisë më dojnë. Se zdisha që me bunë qarëshionë, kur s'kom komunë s'dikon me punu në diska. E le edukit, edukit. Se ja kom po hojrin, shumë ja kom po hojrin. Mas luftim, sidomos shumë. E kështu që, unë e vazhdoj këta. Hama kujton me mall vitet e kaluara, kur qytetarët të shumët presnin në radhë për t'i rregulluar këpucët e tyre. Kalunën në kun, shumë ka posë respekt. Tash është ma ndryshe, tash është menojnë përfitim atje kërë ja ke regullu, t'ka falenderu shumë. Tash është ma ndryshe, vese merë, më ditë qështë si me zërë punohet, atëherë u kun, gjithë shkofi ka posë vlerë. Tash ditë qështë si pa vlerë, se me në herë sot qëmëre që atu ishin pak ma lirë, apo din me 10 euro i vlerë i këpusë. Më din nuk e katë, së din qështë me të thonë. Se ka knatësin me riparu një sen. Se me riparu një sen është mirë, për para plesë të kanë thonë gjilpona të bonoj, gjilpona të bon toj. Me thonë gjilpona në qofë se harnosh, ki diska, që së harnosh të fikësh. Po shuhet kjo punë, shumë pak po ka riparime, edhe jëndo riparime edhe që s'po buon heqë, që s'po munu mas me i punu. Ko është këpuca që s'u në punu, s'din s'ka, qa me buon me ta. Sa s'gatë nuk e divës, në atë vjetërit do me metë, unë e për vetit tejna që t'moj me dollë, dugoj se lo. Që t'moj, që t'u me për zotë i ymër, sa me për se dim, veq unë me lonë heqë, se s'kom ka jamajën. Edhe penzionu unë edhe një 2-3 vjetë, po unë s'moj paket punë. Por tani, ky zanat për të është vetë sa për i dare. Zanat fritim prush nuk o. Po një familje më bu, një familje mesatare më bu i dare me to pu. Mos me hiqë keqë. Po që tash kohën e funit, që një 2-13 vjetë këta kenes të peqen hi me këto këpusa, me këto sene, e kemë për një 30% më ngu punën, mas pokti. A që të vitin e funit për 50%. Që të pandemis, që kjo pandemija tash. Pa buk si jetë kur, thonë zanaut e s'lem pa buk. E na ju këna përmboj gjithë sasoj, kur shumë s'kena ly. Këna desht me posë një diska, po mës më bu, mës me hi borç, mës më bu me fëtioj shkarkuj.
edhe të isot që tu jeme, ta shtutje që bërë. A puna po mungon? Po mungon. Avancimet e shpejta teknologjike kanë bërë që edhe ky zanat, që dikur kishte shumë lëverdi, të rrezikohet nga shuarja.